Sot ka nisur edhe lirimi të dënuarve të parë me leje të posaçme si mas kundër përhapjes së Covid në sistemin e burgjeve. Do të kemi për më shumë informacion një komunikim me gazetarin tonë Eni Ferati, cili në këto momente ndodhet pranë burgut të 313. Eni, të përshëndes fillimisht nga cili burg ka nisur dhe procedurat e para të lirimit. Përshëndetje Bruna, atëherë gati 10 ditë pas miratimit të aktit normativ i cili e parashikon lirimin me leje të posaçme të disa të dënuarve për të parandaluar kështu përhapjen e mundshme të COVID-19, sot ka nisur edhe lirimet e para. Burime nga drejtoria e burgjeve na bëjnë me dije se 10 të dënuar janë liruar fillimisht me leje të posaçme nga burgu i Drenovës në Korç. Këto 10 të dënuar kishin aplikuar më parë dhe është vlerësuar se janë në përmbushje të kriterëve që parashikohen në aktin normativ dhe kështu ata do të qëndrojnë në banesat e tyre për një periudhë 3 mujore. Ndërkohë, në ditët në vijim na bëhet me dije se janë parashikuar edhe lirime me leje të posaçme 3 mujore edhe në burgun e Shkodrës, por edhe në atë të Lushnjës. Ndërkaj, deri kur do të vijoj kjo procedur? Sa fat ka procedura e lirimit të burgosurve? Atëherë, Bruna, akti normativ ka parashikuar që fillimisht veti dënuarit të bëjë një aplikim dhe të shikohet më pas nga juristët e drejtorisë e burgjeve ose në 24 institucionet e penitenciare të vendit nëse përfitojnë apo jo. Deri në këtë moment na bëhet me dije se ndonse fillimisht u parashikua se mund të përfitonin 600 të dënuar, sipas informacioneve deri në këtë moment kanë aplikuar rreth 450 të dënuar dhe besohet se gjithë këta të dënuar përfitojnë nga kriteret që parashikohen në aktin normativ, pasi duhet të kenë deri në 3 vjet të mbetur heqje lirie, duhet dhe një pikë shumë e rëndësishme është që të gjithë këta të dënuar duhet të marrin edhe pëlqimin e familjarëve të tyre, të cilët mund t'i pranojnë apo jo në banesë në këtë situatë. Kështu që besohet që do të jetë rreth 450 numri i të dënuarve që do të shkojnë në shtëpi për një periudhë 3 mujore dhe në rast se ata nuk kthehen më pas, parashikohet në aktin normativ që të dënohen sipas kodit penal në fuqi, pra me një dënim prej 5 vitesh shtesë. Nga ana tjetër, na bëhet me dije se ka patur nga ata të dënuar që nuk kanë pranuar të aplikojnë pasi i kanë mbetur edhe disa ditë apo disa javë për të vuajtur dënimin dhe kështu nuk e kanë parë të arsyeshme që të largohen nga qelia, por ta përfundojnë dënimin një herë mirë. Mire, ne të falenderoj për raportimin, për informacionet që përcollet drejt për drejt në Euronews Now.